Syt që ka dheu. Syt e më të dashurve ka dheu. Të atyre që më nuk janë, por nga lart më vështrojnë, të shtrirë me sreve, nga pas më ndjekin, hap pas hapi në për botën e ftot. Syte më të dashurve ka dheu, që thellë brënda shpirtit më kërkojnë, kur vetë veten e humbë në turmën e panjohur, në shtegun që sa vjen e ngushtohet. Syte tu i dashur ka dheu, që e përmalur, i puth pareshtur në gjumë, me buzët e mia dritën e tyre mbajndezur, më besoni, do të bëhet më mirë, u themë.